Do të rikthehemi aktualitetit politik për të analizuar zhvillimet e fundit. Kam në lidhje të drejtë për drejtë Skype gazetarin Bledian Koka. Bledi, përshëndetje, faleminderit që në këtë intervistë me mua. Si bëma, mirë se u gjeta. Do doja ta nisnim fillimisht jo me zhvillimet e sotme, sepse ato ndosha ishin të pritshme se çfarë do të ndodhte sot në parlament, por ndoshta ato dy ditëve më parë dhe këtu e kam fjalën me mbledhjen e kryesisë dhe më pas të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike të Rithemelimit. Ka patur shumë diskutime gjatë këtyre dy ditëve, ka patur hatërmbetje, pakënaqësi dhe këto janë shprehur publikisht, nuk është se i thon gazetarët, por janë vetë ish antarë të Rithemelimit apo qoftë edhe deputet, të cilët kanë thënë se aty ka patur disa shkele, një prej të cilave është institucioni i votës. Në këndvështrimin tënd, Bledi, është respektuar diçka e tillë? Shiko, në këndvështrimin tim e parë punës duhet të respektohet çdo lloj sensitiviteti brenda Partisë Demokratike, sidomos kur ngrihet pretendimi i çështjes votës absolutisht që antenat dhe perceptorët duhet të jenë të ngritur maksimalisht sepse realisht procesi i rithemelimit që prej nisjes së foltorëve të zotit Berishat para deri në kulmimin e saj me marrjen e selis po doni etj etj është ka qenë produkt i votës. Dhe u mendoj që edhe vetë ai procesi bashkimit që ka ndodhur me rastin e fundit, po themi edhe me shkrirjen e disa posteve, ka qenë pikërisht produkt i këtij procesi. Pra në asnjë moment ne nuk duhet të themi që shikoj tashmë që ka lindur nevoja për bashkimin, duhet të anashkalohet procesi i votës. Se vetëm gjë që duhet të thonë dhe duhet mbajtur parasysh është që praktikisht në këtë proces bashkimi, proces pajtimi, të dyja palët në një farë mënyrë hoqen dorë nga pjesa e votës, sepse edhe ngrupimi i zotit Bardhë, nëse mund ta quaj mendë kështu, tashmë nuk ka lidhje me ky emër tim, sepse është pjesë e Partisë Demokratike. Një nga kushtet që pati vend një vit më parë, mos gabojmë, se një vit e ca më parë në një platformë të propozuar nga zoti Bardhë ishte pikërisht kjo, krijimi kushteve për po themi për zhvillimin e zgjedhjeve të reja brenda në bazë, e cila do t'i mundësonte edhe njerëzve që shkonin prapë atij grupimi që edhe ata kishin mundësinë të përfaqësoheshin. Dhe pra, fakti që Bledi u anashkalua me konsensus, u vendos. Shiko, un realisht nuk kam arritur akoma të bëj një analizë të plotë se e pretendime për çështën e votës, por ai ishte votim të fshehtë, nuk ishte një garë, një antar një votë, kishte ngritje dore, të paktën nga sa gazetarët raportuan në këtë mënyrë. Nuk është ngritje dore, ka pa ngritje dorës ka qenë për ndryshimet statutore, të cilat, si më thënë, e bën, të cilat kanë qenë e parë punës, dhe unë ndryshimet, gjithë debati, po ta kuptoni qartë, konsiston vetëm tek pjesa e nën kryetarëve. Dhe i vetëm ndryshim që ka ndodhur, ke pjesa e votës, për cilin është votuar edhe kjo, me propozim të kryesisë dhe me miratim të Këshillit Kombëtar, që institucioni më i lartë mes dy kuvendeve, siç njihet ndryshe në Partinë Demokratike, ka ndodhur një votim i cili i shton një nen statutit të Partisë Demokratike që nga dy nën kryetar e bën katër nën kryetar. Pra vetëm kjo ka ndryshuar dhe vetëm për këtë është votuar. Kishte një garë kur u zgjodh Luciano Boçi, Oer Bylyk Bashi, zoti Paloga si kryetari i Këshillit, kishte një garë. Prandaj kjo çështje tani u anashkalua diçka e tillë. Jo, nuk u anashkalua sepse po njëti statuti i Partisë Demokratike. Apo më thuaj që kryetari i grupit bëhet nën kryetar. Pikërisht, pra duke është bërë thjesht, është bërë shtimi i numrit të nën kryetarëve, ndërsa emërimi i tyre si nën kryetar ka qen thjesht interpretim i asaj që e ka statuti tashmë, që është pikërisht pra që në kryetari i grupit dhe nën kryetari i kuvendit janë automatikisht edhe nën kryetar të Partisë Demokratike. Pra, edhe këtu, të gjithë ata që thonë që nuk ka pasur votim, fakt votimi ka qenë me shumicë votash në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike, i cili ka bërë vetëm një ndryshim në statut, ose më saktë një plotësim në statut që nga dy nën kryetar e ka bërë Partinë Demokratike me katër nën kryetar. Nëse mendoni që kjo është shkelje e votë, shkelje e barazisë etj etj, atëherë mendoj që dakord, hajde ta diskutojmë, por nuk më duket shkelje e madhe, aq më tepër ku benefitet realisht ajo që është thënë pajtimi i madh që po ndodh Partinë Demokratike dhe shkrija e kontributeve për të kontribuar gjithë për një qëllim që është ai krijimi i një opozite sa më të fortë dhe të shndrimit saj në alternativë përballë kundërshtarit, mendoj që është brenda gjithë kontekstit dhe brenda gjithë nevojës dhe asaj që parashikon funksionin e Partisë Demokratike. Pra, që të gjithë ata që kanë krijuar pretendimet për se këtu s'ka pasur proces votimi, edhe ata do duhet të sqarojnë një për një
për gjithë pretendimet, sepse në fund fare mos harroni janë njerëz të cilët kanë qëndruar në një kohë shumë të vështirë për Partinë Demokratike, në një kohë ku shumë prej njerëzve, si më thon gati u bën më njëan për shkak presionit që ekzistonte në listë të procesit. Pikërisht për këtë që sapo the Bledi, sepse një pjesë e deputetëve, anëtarë të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, mes tyre zoti Boçi, zoti Bylukbashi, kanë qenë mbështetësit që në fillim të zotit Berisha, në kohën e foltores, më pas rithemelimi, kanë qenë pothuajse çdo mbrëmje poshtë shtëpisë së zotit Berisha në të protestë. Ndërsa ky grupimi tjetër është bashkuar kohët e fundit, le të themi, dhe është me të drejtë këtu ajo pakënaqësia apo hatërmbetja e atij i cili ka qenë që në ditën e parë me zotin Berisha dhe tashmë shihet ky katapultimi më një herë shumë. Dakor, është në emër të statutit, por nga ana njerëzore kanë fjalën. Absolutisht që gjë më e tmerrshme që i ka ndodhur Partisë Demokratike deri në vitin 2021 për mendimin tim, është azhësimi i dëshirës për të patur një karrierë, për të patur ambicie. Pra në Partinë Demokratike deri në 2021, nëse ti kishte një, si më e te kaloi në fund zamasën e të bërit opozit, pra kishte një individualitet, kishte ca ide, kishte edhe ca pretendime të zgjësoreshë si figurë politike. Pra nëse Partia Demokratike ka arritur ti që përmes këtij procesi ta ngjalli edhe këtë lloj, si më thon, edhe pakënaqësim. Pra edhe pakënaqësia ishte herezinë në deri para dy vitesh në Partinë Demokratike. Pra nëse këta janë pakënaqur, ky është një lajm i mirë, duhet e them unë personalisht për Partinë Demokratike. Nëse vetë Bylukbashi, nëse personazhi përmend janë të pakënaqur, ky është një lajm i mirë për Partinë Demokratike, sepse Partia Demokratike nuk ka nevojë vetëm për ushtarë që binden, por ka nevojë për njerëz të cilët nëse mendojnë se ka diçka që nuk shkon, do duhet ta thonë, madje jo vetëm ta marrin vesh ne, si më thon gazetarët përmes linjave tona, por ata do duhet ta shprehin publikisht këtë çështje, apo edhe në organet e partisë, megjithëse e kanë bërë këtë proces, dhe përgjigjet dhe si më thon sensibilitetet të shëshohen deri në një dhe të mos cënohet ajo që është për mendimin tim gjë e rëndësishme, si më thon funksionaliteti dhe institucionaliteti i Partisë Demokratike, bazën mbi cilën ishin bazat rëndësishme të artikulimit në fillim fare të zotit Berisha. Unë mendoj nga ajo analizë që bërë pak më herët, një analizë që, si më thonë, është e logjikshme, sepse po citoj ato që janë fakte, mendoj që e vërteta është kjo. Ndërkohë sa i takon sensitiviteteve, absolutisht që kjo është një përmendim tim, është një lajm i mirë, të cilët në çdo rast do duhen adresuar dhe mendoj që opozita ka vend sa duhesh për t'i adresuar. Sepse unë mendoj që këtu po citoj me drejtë dhe më pëlqeu shumë artikulimi që bëri zonja Topalli në nisje të pak sipas se të futej në mbledhjen e kryesisë, kur tha që nuk e bën, si më thënë, posti karrierën apo politikanin, por është politikani që e bler cilës do pozicia i ka në opozitë. Më besoni që kjo opozitë ka nevojë për politikan, ka nevojë për kontributor Bylukbashit dhe të gjithë atyre njerëzve që ndoshta mund të jetë pak natyrë. Po që mund ta japin atë dhe askush Bruna nuk ua pengon që të hapin këtë kontribut, sepse figura e Erd Bylukbashit, me që përmendim o Erdin e kam shumë mi, domethënë nuk as edhe pa posta lësh Partinë Demokratike, se kontributi i tij, know-how i tij është kaq i madh, kaq i nevojshëm, jo vetëm për opozitën, por edhe për vetë politikën në tërësi. Dhe për këtë Erd Bylukbashit nuk është dashur kur posti. I përmenda se janë nështruar një proces i për të zgjedhur aty ku janë si nënkryetar të Partisë Demokratike. Është mirë të ketë pakënaqësira dhe hatërmbetje, por a mund të përkthehen këto nesër në largime ndoshta? Mund të ketë? Mendoj që jo, nuk mendoj. Besoj që kjo është e gjitha për të përjashtuar, sepse nuk, domethënë hatërmbetjet, ata që kanë pasur, si më thon, dhe kanë parë Partinë Demokratike thjesht si oportunizëm pozicionesh dhe postesh, kanë marrë vendimet e tyre dhe janë atje ku janë. Kjo pretendimi i posteve nuk është hera parë që është ngritur në Partinë Demokratike, edhe kur patën zgjedhjet për kryesin, për sekretariatin, edhe për sekretariatet, po doni, edhe ty ka patur pakënaqësi, ka patur edhe pretendime. Madje mos gabojmë në një moment të caktuar, mos harroni që një figurë e vjetër e Partisë Demokratike me kontributet si zoti Tritasheu humbi përballë rivalit të tij. Dhe sot nuk është si më sekretari nuk është në krye të departamentit për shëndetësim, mos gabojmë. Pra sigurisht që vota, sigurisht që gara krijoi gjithmonë si më pretendime ose pakënaqësi. Por në këtë rast, ajo që unë shoh, i vetmi pretendim ose i vetmi në fund kiq ardhe, nëse mund të quhet e tillë, është për shkak të mënyrës si është bërë interpretimi për çështjen e pozicionit të nënkryetarit të partisë dhe jo për sepse mos harroni që ka patur edhe kaptime të tjera në bazë të statutit të Partisë Demokratike, edhe ata që janë nënkryetar të komisioneve apo kryetar të komisioneve, menjëherë kaptohen dhe si më
implementohen pa votë në kryesinë e Partisë Demokratike. Dhe pretendimi nuk ka patur në këtë drejtim, sepse statuti e parashikon të tillë. I vetë ndryshim në statut me votë edhe ky, është shtimi i numrit të nënkryetarëve nga 2 në 4 duke përcaktuar se kush mund të jetë nënkryetar dhe që është pikërisht kryetari i grupit që për mua është afërmendës që do duhet të ishte dhe nënkryetari i parlamentit, që normalisht edhe kjo është logjikshëm që të ketë edhe pozicion nënkryetari. Pra se njëri që është i denjë për nënkryetar parlamenti, besoj që është i denjë edhe për nënkryetar të Partisë Demokratike. Pra në momentin që momentin që Partia Demokratike nuk vlerëson figurat që kanë parlament, atëherë si pret që t'ia vlerësoj këto figura kundërshtare politik, betejën fundfare për këtë po bëhet. Si shpjegoni qëndrimin e zonjës Tabaku, Bledi? Vazhdon të jetë konsistente të paktë në qasjen e saj, qoftë ndaj rithemelimit apo Partisë Demokratike zyrtare, ndryshe dhe këtu po e përmend, ndryshe nga deputet të tjerë të cilët deri dje i kanë akuzuar edhe për vrasje, sikur si ishte zoti Bardhi që ka akuzuar zotin Berisha, i ka përmendur Gërdecin, apo zoti Berisha, zotit Bardhi që ka përmendur Elbasanin. Por, Jorida Tabaku është ndër të vetme deputetet Partisë Demokratike, cilat paktën i qëndronë besnike parimeve të saj, nëse mund të quhet kështu. Shikoj, vërteta është që shumë prej figurave, pa themi ata që iken nga Partia Demokratike, zoti Berisha, kanë shkuar vërtet shumë larg me deklaratat e tyre, jo se nga ana tjetër kanë qenë angjëllorë. Si më thënë, janë gjuhë, balta është gjuajtur me të njëjtin furi nga të dyja krahët. Ajo që e shikojnë është thjesht një ngërç, mendoj unë, emocional i zonjës Tabaku, sepse realisht mendoj që edhe negociatat që janë zhvilluar gjatë këtyre kohëve dhe ajo që ndodhi në kryesi, nuk kurse ishte palen e zonjës Tabaku, këtë zonjë Tabaku mendoj që është akoma në atë ngërçin emocional që e kanë patur realisht, më besoni të gjithë ata që janë rikthyer në Partinë Demokratike, sepse mbani mend besoj zotin Bardhi që ishte një nga njerëzit kryesor të qendresës, nëse mund ta quajmë kështu, të zotit Basha në Partinë Demokratike, sigurisht ishte e lehtë për atë. Njësoj është bërë gjyqi edhe miku ton Ervin Saliani për shkopin e famshëm se për shumë deputetëve të tjerë të cilët kanë bërë deklarata, kanë mbajtur qëndrime, ndoshta kanë shkuar shumë larg dhe mendoj që ky lloj momenti reflektimi për ata është më shumë personalisht dhe kështu kohë do të tregoj këtë që po them, është më shumë një ngërç emocional sesa një i me, nuk shikoj nuk po diskutoj racionaliteti, për shembull zonja Tabaku, me që po e diskutoj me tregoj tek protesta e fundit. Pra ishte aty për treguar që un jam me demokratët. Protesta dihet se nga kush ishte thirrur dhe nga kush organizohe, dhe zonja Tabaku e dinte fare mirë se ku ishte. Dhe mendoj që ky është një tregues që ratio ka prevaluar. E vetmi moment ngërç, prandaj përmendë që fillim ngërçin emocional, pra ndjesitë që shkakton për shkak të deklaratave, zonja Tabaku është një figurë e cila realisht se më vuan, jo vuan, po e ka edhe moralin politik, por e ka edhe emocionin goxha të madh. Do të thonë ndjeshmërinë shumë të madhe, unë e njoh personalisht dhe besoj që i vetmi ngërç që ka zonja Tabaku këtë moment është thjesht ngërçi emocional për të kaluar dhe për të shkuar aty ku në fakt do duhet të jetë zonja Tabaku në mes të gjithë Partisë Demokratike dhe grupit parlamentar të Partisë Demokratike, sepse është e nevojshme për gjithë vlerat që ka dhe për gjithë kontributin që ka dhënë Partia Demokratike dhe që Partia Demokratike pa diskutim s'duhet harruar kjo i ka dhënë asaj. Bledi, dua diskutojmë pak bashk edhe disa ngjarje të le të themi të ditës së sotme, mbeten akoma jo të konfirmuara këto amburimet gazetarëve, por diçka e tillë është përmendur sot edhe nga zëvendës kryeministre zonja Balluku se ka negociata dhe janë shumë afër mes Partisë Socialiste dhe zotit Bardhi përsa i përket ngritjes së dy komisioneve nga 8 që janë kërkuar, por edhe përsa i përket zgjedhores, komisionit të reformës zgjedhore. Pra, po bie dakord, ka një ujdi për pranimin e dy komisioneve. Tani, sigurisht që kjo nuk është e konfirmuar dhe mund të jetë një bisedë hipotetike, por e marrim të mirëqenë që do të ndodhë. Pyetja që kam është, përse po tërhiqet Partia Socialiste, kur pikërisht ajo vetë disa herë ka përmendur që nuk do të ketë asnjë marrëveshje me Seli Berishën? Sepse politika është e tillë, Bruna. Politika është ajo që duket, bërë është ajo që nuk duket. Dhe ajo e padukshme sigurisht që ka bërë efektin e vetë, por ajo e padukshme nuk mund të funksionoj pa atë që ka ndodhur nga tetore deri më sot. Pa qendresën e opozitës, pa bashkimin e saj, edhe pa konsistencën në kërkesa, jo si më thënë,
thjesht për të konsum politik, por kërkesat e cilat realisht bën në pikpyetje logjikën e funksionimit shtetit së drejtës. Për mendimin tim, ndryshimi i anshëm i rregullores së kuvendit ka qenë realisht një çmenduri e madhe, një thyrje e atij se më kohezioni politik i cili edhe për te betejës politike gjithmonë ka qenë aty. Pra disa ndryshime, disa gjëra nuk preken sepse pavarësisht betejës që kemi dhe ndryshimi i rregullores së kuvendit që praktikisht azhizon punën e një deputeti deri në 3 muaj është për mua çmenduri. Më pas heqja majoranca kur e miratoi atyre kur e hartoi nuk e pa të tillë. Pra dua të di çfarë ka ndryshuar tani, ja, është presioni ndërkombëtar apo ka ndryshuar e parë punës, si më thënë, opozita ka kuptuar që fëmijët duhet çaj pa t'i hapin të pi. Momentin që opozita ishte e përçar, momentin që opozita, një pjesë e opozitës flirtonte dhe votonte pandalim çdo lloj, si më thënë, projekt ligji që kishte nevojë opozita, në kjo majoranca dhe një pjesë tjetër si më thënë ishte duke kërkuar ose duke gjetur dreqin brenda vetes, si më thënë. Sigurisht që kjo e favorizonte opozitën dhe moment apo majorancën diës. Momentin që opozita në shumicë ndërmuese saj tashmë është shkrirë në një dhe edhe me afrimin e Partisë Demokratike shikoni ka pasur disa zhvillime. Këto ditë që nuk janë rastësore, si më thënë, sepse janë produkt e asaj që është presion që ushtrohet publikisht dhe asaj që negociohet në underground. Sot për shembull ndjemos gabon ka pasur një deklaratë për herë të parë të grupit të Partisë Popullore Europiane, e cila i kërkon Parlamentit të Shqipërisë që të ndryshoj strategjinë pra dhe të donë të lejoj llogaridhënien dhe të mundsoj rikthimin e normalitetit politik. Kjo gjë nuk i kërkohet nga PPE opozitës, i kërkohet majorancës sepse në fund fare ajo është shkaktare dhe ajo është duam apo s'duam neve garantuesja në një farë mënyre e të drejtave, sepse në fakt fuqia e vërtet e një majorancë nuk është tek mënyra e qeverisë, por është tek mënyra se si ajo respekton më të voglin në këtë rast opozitën, që opozita nuk është minore sepse praktikisht me rregull treshit të asaj që kemi parë që në zgjedhjet e 14 maj, qoftë në zgjedhjet 2021 është pothuajse gjysma e votuesve dhe gjysma e popullsisë, që do thotë që ti nuk mund ta injorosh gjysmën e popullsisë, e cila përfaqësohet me deputetët kuvend dhe ti mbyllësh të drejtat e tyre. Por kohezioni, bashkëpunimi dhe bashkimi brenda Partisë Demokratike realisht po jep efektet e veta. Një prej tyre është reagimi i Partisë Popullore Europiane, një reagim i cili zoti Rama nuk mund ta injorojë sepse po flasim pastaj për parti ku bën pjesë liderët më kryesor të Europës. Dhe më pas edhe kjo që po përmendni ju që mendoj që është e logjikshme dhe do duhet të kthehet në normalitet, por do të kthehet normalitet duke respektuar atë që është e drejta opozitës. Për mbytur komisionet dhe për të ngritur edhe për ndryshuar rregulloren e kuvendit. Edhe nëse kjo ndodh Bledi, si e shikon qasjen e Partisë Demokratike zyrtare të Lulzim Bashës, të cilët janë aty në pritje për t'i vënë në dispozicion në votat e tyre Partisë Socialiste për miratimin atyre ligjeve të cilat kërkojnë një shumicë të cilësuar? Shikon, unë nuk do doja ta paraqyjoja këtë pjesë, qasjen e zotit e grupimit që përfaqësohet nga zoti Basha. Do duhet, si më thënë, ta shikojmë deri në fund sepse mendoj që në fundore do besoj që do duhet të ketë një reflektim. Edhe nga kjo pal, sepse nëse zoti Basha apo grupimi që shkon pas janë të interesuar të mbajnë gjallë pushtetin e zotit Rama, të japin atij një pushtet akoma të madh me ndryshime të pretenduara të kodit zgjedhor që është ai kodit me prim. Pastaj jam i sigurt që ata do duhet përballen edhe me kostet dhe mendoj që kosta e vetë në këtë pikë do të ishte azhizimi i tyre si element opozitës dhe me shumë gjasë thjesht do të konsideroheshin si zgjatime të majorancës. Por unë nuk e shoh që ekziston ky vullnet në radhët e asaj që njihet si partia e zotit Basha, sepse mendoj që koha ka treguar që njerëzit kanë folur ndoshta. Mirë, me sa duket ka një ngjecje, ndoshta për shkak të internetit. Vetëm presim disa çaste derisa të rilidhet sërish dhe të kemi mundësi ta përfundojmë të lidhje me gazetarin Bledian Koka për të bërë kështu një përmbledhje, një skaner të gjitha zhvillimeve politike të ditëve të fundit, qoftë zhvillime që ka ndodhur në mbledhjen e kryesisë pak ditë më parë apo të Këshillit Kombëtar më pas të Partisë Demokratike të rithemelimit. Emërimi i dy nën kryetarëve të rinj duke çuar në 4 nën kryetar. Gjë që solli në fakt edhe diskutime, reagime, debate në radhët e brenda grupit të Partisë Demokratike të rithemelimit, të cilat janë bërë
edhe publike. Mirë, nëse, atëre, nëse është dakord, atëre, Bledi, sepse ishim dhe në minutat e fundit, ndjes. S'ka problem, po për ta përfunduar mendimin. Atëre, po thonim që Zoti Basha, ose grupimi Zoti Basha, nuk mendoj që do shkoj deri në këtë pikë, pra edhe ashtu siç elementë të tjerë të cilët nuk e bashkohen që në fillim Zoti Berisha, por mbajtën qëndrimet që mbajtën, shkuan ndoshta edhe shumë më lart sa deklaratat që ka bërë Zoti Basha, po njerëzit që i shkojnë akoma nga pas. Që do të thotë që duhet pritur me kujdes dhe duhet parë me kujdes se çfarë do të ndodhi në të ardhmen dhe nuk duhet parajgjuar qëndrimin e tyre. Ta thash ka një mënyrë e parë është ajo që thoni ju që ndoshta Zoti Basha mund të përdor votat e tij në mbështetëse në shërbim të interesave qartësit të Zotit Rama. Ana tjetër që do të ishte më arsyeshme dhe më konveniente politikisht, po doin do duhet kishte një reflektim, pse jo edhe ndoshta edhe në vendosje kontaktesh mes dy palëve fund fare nga e njëjta parti kanë dalë të dyja grupimet për të kuptuar dhe për të çshuar ato që janë thënë keq kuptime të mëdha të krijuar në këto dy vite e gjysmë të fundit, por të cilat shkojnë tek logjika saj që ka reklamuar Zoti Berisha dhe mbështetjes e tij që nga dita 1 deri më sot që opozita është një dhe bashkuar dhe asnjë lloj simon ndikimi i jashtëm, aq më tepër ndikimi që ka patur majoranca që këtyre kohëve nuk do duhet ta acceptojë opozitën ose nuk do duhet ta hutojë opozitën në misionin e saj që ka për të fituar zgjedhjet dhe për të ardhur në pushtet. Mendoj që kjo e dyta mund të prevalojë mbi atë që ju përmendët si opsion të parë. Dhe do duhet prevalonte si mundësi, mendoj. Falenderoj shumë për gjitha komentet për këtë intervistë analitike për zhvillimet në fundit. Ishte kënaqësi, falenderoj shumë.